Para disa vitesh ish kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi e kishte vendosur një thënie të tij të kot në një pllak më përpara deri sa Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Tempujt e dijes dhe shkencës janë rrezë drite për kombin dhe njerëzimin, shkruhej në atë pllak thënie që do ta lagmonte secili diktator i botës. Ai vendosi ta hiqë mbishkrimin pas reagimit të mediave e jo pse kërkuan akademikët. Kjo nuk ishte heshtja vetme e akademikëve përballë pushtetit abuzues përgjatë gjithë këtyre viteve të pas Sigurisht, që nuk mund të futen të gjithë në një shport. Akademiku Mehmet Kroja është ndër të vetmit, ndoshta i vetmi prej kolegëve të tij, që çndrimet i ka bërë publike në media dhe atë me një ton mjaft kritik ndaj qeverive të ndryshme. Misafiri i nisëndshëm pro zoti Kroja, në opinion për pas me kolumne dhe intervista është prezantuar me librat e tij. Zoti Kroja, mirë se erdhët në komitet. Mirë se u gjeta. për ftesën. Këtë ditë e keni dorëzu një libër të radhës në shtyp, me sa kemi informata? Po, është Dje e sëpër, jemë këthy, do më uh, Tiranës, unë e botu si një e Tiranës, dorëzova një roman, mm -hmm. uh, besoj që do të dalë, dheri në uh, prani panajirin e librit në Tiranë, ku është në në gjysme, gjys në ndorit. Nuk e njëzitu asë njëherë mi shfaq kritikat e juja në dajtë Tiranës, Pse saksisht, uh, pse e keni, keni dërgu librin të ranë e jo në Prishtinë, nuk, nuk me ndërni që ka shtepi botu interesante këtu? Më spari, po, me ndoj që jo, nuk është interesante, po botusit kryesor të hapsinës shqiptare janë të tiranë, janë bo botusit janë forcu, janë bo botusit mirë, janë bo, e para edhe e dyta, e, ne nuk kemi arrit. arritë. Më thonë, tregu i librit është unifiku, është unik në hapsinës shqiptare, është një treg që funksionon mund të quhet treg normal, por për fatë kesh botusit e Kosovës janë të pafuqishëm që të dëpërtojë, në më thonë për balë tyre. Bal Ko, ka, ka arsut e veta pa, kjo, ashtu naturisht. Ashtu dhe fëqia ledzu se ma e madhe në Shqipërisë në Kosovë? Po, gjithësësi është ma e madhe, sepse është tradita është male, ma e madhe. është kisë proporcionalisht me numërë e banurve? Nuk, nuk e dim, aty është shumë shtirë, se statistika s'ka në drejtim, por në në di një gjatë, dhe më aty ka një tradit ledzimi ma të gjatë, në kemi fillu vonë, Uh, edhe, edhe, edhe shkrimin e letërsi se kemi fillu vonë, edhe, edhe ledzimin për pasoj, uh, në kemi pak, ma pak ledzusë normalisht, me, por edhe ky ledzusë që është e konsumon librin e tiranës, ma shumë se sa librin e, e Prishtinës. Kjo është një situatë reale, ne tashi kjo, kjo hapsin është unike, ne duhet futemi në konkurencë, unë jam uh, idhtari një hapsire unike kulturore, Në, jo vetëm letërsi, por edhe tani është kretë normali që duhet të, të gjithë futemi në një në këtë hapsin të mos kryojmë favore, të pacena, me principata, me ndamje, me gjanat tila, por të kryojmë hapsin e unike, normalisht të ndihmojnë që të kryojmë të e mënyrë ma normale, edhe naturisht futemi në konkurencë. Nuk është, nuk ma lehtë është me qenë shkrimtar i mhalës, se sa shkrimtar i një hapsine, një hapsine të tansishme. Libri i është roman apo? Po, është një roman i ri, ku diu ne. Aq tani për tani. Okej. Okay. Zakonisht libra tuaj, sidomos ata publicistik, kanë pas një debat, kanë nxitur një debat në Kosovë. Tash ky libër i fundit është roman. A mundem na tregu pak teper, rath, rath këti libit. E, më tepër rreth rreth këtij librit? Uh, unë nga zbëllu pak të libret, titullin ose përmojnë. Për libra të letra nuk flasë, nuk kam qef me folë, sepse shkrimtarët sa, sa flasin për vetën e ty një, flasin gabim e kronë, edhe flasin gjanat budalle që flasin marzira. Pra ndaj, rezervohem gjithmonë që të mos flas, aspe edhe për letërësi flas shumë pak, në përgjithsi, edhe e, për librat e mi veshmës letrar flas shumë pak, ose sh nuk flas fare. Arsye është sepse thash, në më thonë shkrimtartë, zakonisht kur nisin të zënd të interpretojnë librat e tyre letrar, gabojnë, bëjnë e, gjonat këqia, bëjnë reklam vetës një, një formë të reklamës që nuk e duran opinioni, më vetë opinioni është mërzitet nga kjo situatë, prandaj tjetër është libri publicistik, tjetër është libri politik, tjetër është libri, aty të gjithë njerëzit është një masë maj madhe e njerëzit që mund t'in kuadrohen në debat. Këto janë debate specifike, për një liber, letrar duhet të egzistoj një formim i caktum, një shtresë caktum e njerëzit, jo të gjithë mund të diskutojnë për atë, edhe jo të gjithë e marrin vesh se qëfar mund të thuhet për një libër kësisoj, kështu që pra e, kurseni për i kësaj, që të mëse mas një, një gjopë për këtë roman, për, përveç që okay. të ju thash pak, është pak voluminos, që nuk e di sa do të sijo... Zodhi pra, jenë mod shkrimet e shkurta, kërësisht në përgjësi, a ka lezus, sa ka lezus për librinë? Unë e them që në shkrimtar nuk mund mos i pyet një shkrimtar për lexuesit. Por mos i pyetni se ata kanë krijuar ne jemi iluzionist, jemi edhe idealistë edhe iluzionistë. Ne marrim pjesën vendimin për tirazhin libri, jo, e librit sigurisht. Jo, është punë e botuesit, unë se as se pyet as njëherë asaj nuk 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 e shkruajnë më. Përpara e shkruajnë sa kopje botohen. Ata nuk e shkruajnë ma, nuk e di sa botohen, por sigurisht nuk botohen shumë kopje. Nuk botohet libri letrar, veç mas një libri i mirë fillë të trarë, botohet pak kopje në përgjithësi, botohen shumë kopje librat uh, arktus letrara, kjo librat që janë uh, betselerat që nuk kanë në një vlerë, por që arktoj njerëzit. Uh, une nuk e pësë, nuk e pësë spur botusin se sa se sa uh, qëfar tirajë do, do të botoj, unë di që nuk uh, në përgjithësi, libri letrar të ne ka uh, një, një ledzim më të pak, ose një lëzim minimal. Ta një do thoni pse, unë edhe prapë ju them se është, lëzimi është fenomen social-kulturor, nuk është vetëm kulturor, është edhe social. Në Shqipëni lezojnë më shumë, lezojnë më shumë, por kjo mu nuk më pengon fare që të du të jemi pranishëm në krejtë hapsinë dhe jemi gatshëm të futëm në Të futëm të regë edhe në konkurencë. Unë du të jemë në, në konkurencë. Jem konkurenc. Nuk, nuk të rëhishëm nga kjo. E fundit për këtë aspekt, është uh, një numëri autorëve të ri që kanë ndalë me romanët ndryshme, uh, a ju ka ra dikush në sy që më ndërni që është një jamën që premëtën këtë lami? Ose në jamën që nuk premëtën, ose që i rritën ku... Po më pyët një gjana, po më pyët që shkëmtar zakonisht nuk, nuk pyëtën. Okay. Uh, shiko, dhe të mënë katëri dhe gjithmonë ata uh, përpiqen të avancojnë. Natyrisht na që jemi, unë që jam më i vjetër në këtë uh, gjenerat tjetër, unë i shikoj me sy si kritik, uh, nuk i lavdoj, nuk i pëlqej nganjëherë. Tani letërsisë ju kanë shpif lloj-lloj shkruesi, shkrimtar, jo shkrimtar, publicist, njerëz që të politikës uh, e di vetëm një gjahë e di që edhe një pjesë e njerëzve të politikës e kanë pas dhe uh, e kanë e uh, kanë e kanë pas në vërtet ideal letërsi. Dhe ajo pastaj ju ka sill pasojë, sepse ende kanë me shkrimtar në politik. Aha. Edhe okay. është okay. mendoj që është një gabim i madh. Okej. Okay. A kishim dashme kalu pak në një temë për Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës? ë uh, çfarë bota saktësisht në Akademinë e Shkencave zoti Kroja, ju jeni antar aty. Çfarë punojnë ata kolegë tu? Perceptimi për gabim për uh, Akademinë është negativ. Mm -hmm. A është i drejtë? Jo, unë mendoj që është gabushëm, Uh, unë nuk them që akademia më së pari ju duhet si perceptim duhet ta kemë ta heqni nga mendja të gjithë. Opinioni duhet ta heqë nga mendja uh ose një, një loj krasimi që i bëhat akademis tonë me akademinë serbe. Po. këtë duhet më heq më njëherë herë prej mendjes sepse, kështi, sepse akademia serbe është uh, perceptimi për akademinë ku do të qofë në botë, për mes akademi sërbe, është i gabu. As një akademi, atë që ka bo akademi e sërbe, as një akademi në botë nuk e banë. Uh, as një akademi mi fësjel fatkeqësi popullit vetë sa i ka fësjel, akademi e sërbe nuk i ka fësjel. Kur as një, dhe më thonë, popullit tjetër nuk i ka fësjel, as sa i ka fësjel fatkeqësi popullit vetë. Ta krasë është tani uh, të mërshë këtë parametër, jo, jo, nuk e, jo, vetëm okay. bë, me këtë, me këtë uh, jo vendije. Kërështo... Po, me këtë me këtë logjik të të shikohet akademia e asnjë akademi nuk i plotson kriteret sepse duhet ajo duhet merë gjithditën me fatin e popullit, duhet aftoj popullin me qu po, në kryet ngritjo o me qu në luft ose me këthy për i luftës, pra kjo është rol i që nuk i ka asë një akademi në botë dhe nuk ka drejt të ketë, sepse sështë organ përfajtsus, po, nuk e përfajtson kërkanë. Makineri kër shpifë, no. makineri dezinformuar. Ajo është akademia? Akademia kryesisht kudo që janë, tani çfarë janë? Kryesisht mbledhin njerëz të merituar për ata që kanë bërë. Jo për ata që do të bëjnë, sepse nuk janë nuk janë ata dhe natyrisht është një eminencë gri, ta që, që në prapavije e cila mund të konsultohet për ndonjë gjë të rëndësishme. Në a konsultohet? Jo, e dini më mirë se unë që s'konsultohet, sepse po mbyt di kot, por a... Por problemi është tash i të kund. Pse u pse u kriju ky perceptim negativ te ne? u kriju pikërisht të pas parasysh këtë, pas në mendje, këtë model të akademisë, e para. E dyta, a, uh, që ishte, që ishte politizimi, politizimi i shëqnis, naturisht që ka pas, a, uh, ka pas uh, ndikim, ka pas reprekursione edhe në akademi. Dhe unë të shëtë do të thëmë, nëse kemi një, polit, një, një shëqnit politizume, në të gjitha pikpamjet, nëse kemi institucionet politizum, të gjithë të institucionet e Kosovës janë në një farforme for, të politizuar. është kështë normalë që dhe akademijet të, të gëltis pak politik. Uh -huh. Tani, qëfar bëjnë ata njerës aty? Adhe jan, a janë ata që duhet tjenë. A justifikojnë. A janë ata njerës që duhet tjenë aty. Asë njëherë nuk mund të themi me plot gojë që po, vala, ata janë matë mirët. Por ka një mekanizm, i cili i qonë njerëzit dhe aty. Dhe a mekanizm njëherë është ligji për akademin dhe pastaj ta është procedurat. Ligji për akademin nuk kam vëtu unë, se kam, kam regullu unë, asë një anë i aty një akademi, ka, e ka miratu ku vedi Kosovës. është ligji për akademi. Dhe pa thonë, nga të akademikët nuk është pjesë, mund të ketë marë pjesë në hartimin e to. ti, por nuk e kanë miratu atë. Pastaj, taj, tjetra është se ata që janë, që janë bo akademik, kanë kalu një procedurë zgjedhje. Nuk ka uh, përmes, përveç se, për, formës votimit, unë nuk di formë uh, demokratike sot ma, a ka ndoj një formë tjetër, përveç me votim, që të zgjidhet dikush. Po dhe veç... Uh, Tana, okay. kështu, është, ligje thotë që do të zgjidhet nga antartë e mbranshë, nga, nga vetë akademike, do të zgjidhet antartë e ri, përmes procesit votim, votus. Po. Oh nuk kemi form tjetër. Nëse po, e... ka në një form tjetër, ma e ta shiku ku para qitën problemin. Sa herë që do të pranojnë antarë të ri, vjen koha se antarë të ri në akademi pranojnë gjdo 4 vjetë. Po. Tani kanë fillu prap para 3 vjetësh, u bë një rëmuje madhe, në media, në, edhe në përshi edhe kuvendin e Kosovës, për të ndryshu ligjin dhe për të kriju hapsin për të pranu njerës ndryshe në akademi. Jo si kur, deri, si jo si deri tani. Disa gjana në ligjë duhet të përmirësohën, dojë mos është, është kretë mm -hmm. normale, se aje ligjë e ndë shkruun ati unë miku, se shkruun e unë miku po. të i punu. Por uh, nuk mund të themi se procedura e zjedhës është gabuar. e gabuar, prasri me vota do zjedhën. Po dhe procedura mund të jetë në regull, po persona që zjedhën, më leja të i përmendit fundit, Arsim Bajrami, zyrtari i PDK-s. Mi keq, mi keq, po personat janë personat që prapë kanë kaluar përmes një procedure votimi. Po nuk nuk mund ta komprometon kjo akademinë. E kemi kryetarin e PDK-s që zgjidhet, e kemi ministrin e PDK-s që zgjidhet, pra janë Po në në këtu janë kriju do do janë kriju unë, unë nuk unë nuk e mbroj akademinë sepse në këtë ka një problem të kemi parasysh, unë nuk përfaqësoj këtu akademinë dhe në asnjë rrethon s'kam pranuar të përfaqësoj as Qarë, edhe qarë, kur kam qenë po sekretar, bisedojm... na bisedojmë shrirë për një institucion që po. cilin un aderoj. E qartë. Do të thonë nuk kam as nuk kam asnjë pozitë brenda. E qartë. Sepse kam pas dy mandate kam qenë sekretar i seksionit mm -hmm. për gjuhë dhe letërsi, nga kalu mandati nuk jam më. Okej. Okay. Që dy vjet nuk jam. Ka vazhdimisht në këtë drejtim zoti Kraja, do të thonë zoti Çosa është ka vazhdimisht akuza në këtë drejtim. Prit tani, po, për, për, punën e pranimit të, të akademi. A duhet të jenë këta që pranohen apo duhet të jenë? ë uh, Unë them ë uh, sa herë që bëhet pranimi mm -hmm. dhe sa herë që bëhet trysni mbi akademin, po. Në këtë formë në atë formë, përmes ligjeve, përmes deputetëve ose përmes op procesi i, pranimit deformohet. deformohet. Bëhet presion? Dhe bëhet presioni, sepse si shë bëhet presion, nga një anë, bëhet presioni edhe nga anë tjetër. Dhe kush o burat, tani, kush del më i fort. Dhe procesi i pranimit deformohet. Dhe kjo faktikisht politizim negativ i bëhet politizim një uh, institucionit. Edhe ata që i sulmojnë, edhe ata që i mbrojnë. Sepse edhe ata që i sulmojn, sulmojnë, i sulmojnë nga pozitat e uh, nga pozitat e qefit të në fort malë për me qenë mrandë. Të do shta me thonë, PDK ka sëllë mund dhe në momentin kër i ka rekrutu njerës të vetë brenda, pro... E, jo PDK e të shka ardhë Jo PDK e nuk e di, për po të është komisioni parlamentar prapë thotë, prapë thotë du me rishiku ligjën dhe prapë du me se i dhem shumë mm -hmm. ati, ati kryetarit komisioni parlamentar, se di si e ka emnin, yes. zdi cili është, së është më rëndësi... Po gjithë në një vata okay, ose një to. tjetër, aty që do të thotë gjithë do të thotë dishka. Mm -hmm. Do të thotë që procesi i pranimit Por më nga e dinë, më rëzët njëti, që se procesi pranimit, dhe, dhe, nga, dhe si mund të ndryshoj procesi pranimit përvesh se me votën e vetë akademikëve. Nuk mua se si formë tjetër, sepse nuk mundet, uh, uh, asë një parlament në botë nuk i cakton akademiket. E që është? Nuk mundet, sepse, se po tjetë ashtu, atërë, mm -hmm. parlamentet kanë të tyrë me caktu bordin bo e rëtë të kësë, ose bordin bo e ku e dihun, por nuk e ka bordin, nuk e ka me bërë akademiket. Akademi në shkenca. Po jo, ja, kjo e së më atë. Kërësisht kritikat nuk jenë për ato, edhe për ato janë, po jo shumë për për njerës që si jenë mbrana të në ose e mënyrën se si zgjë dhe është kritikat për ato që farë përfajson akademia edhe shka mund të prodhoj vëtëm do më thonë kërësisht në akademia njerës gjuhtar ose historian nuk ka shumë njerëz që përfaqësojnë shkencat e eksakte edhe kështu me radhë. Domethënë në këtë në këtë kuadër çfarë prodhon akademia si një institucion hori. Historien krijoi, përsëriën krijoi uh, legjenda jashtë akademisë, legjenda për mendimin, ndonëse nuk janë nuk janë të sakta për shkak se uh, seksioni i e vërtet është akademia do të duhet një akademi në Kosovë situatë në situatën çfarë ka qenë Kosova dhe kjo është formula akademia është formuar në 75. ë do duhet krijojë për dijet nacionale. Akademia e Kosovës do duhet të krijojë dhe të funksiononte për dijet nacionale. Për për shkencat dhe dijet nacionale. Nuk ka asnjë kanë të ndenë do thoni ju mirë që e në djetë nacionale, po janë dijet nacionale ato të cilat i takojnë fushës gjuhës, litërsis, trashëgimis, ku di unë, të gjitha historisë. Për këto dje është formua akademia kur dhe themelu. Për shkencët, a këtu edhe ne mund të japim edhe kontributin tonë. Sepse, uh, faktikisht, kjo akademi ka bo që uh, qenra e dytë albërërëgjike, do njëherë së të duje me thonë e para, do njëherë mund të qëtë edhe para, e para, qenra e parë dhe e dytë, ose e parë, herë e parë, herë e dytë albërërëgjike në botë, është në Prishtin. Jo do thoni, po normal, po kështë në është, ti të rëgjënë, këte e ka bo, me gjitha këte e ka bo ajo akademi. Uh -huh. është qenëra e parë ose dyte, ta shi, përthem, e para është tirana, do të ushë jo, kjo është mund të jetë e para ose dyte, s'ka rëndësi shumë, por një për qenëra rëndësi shme, alëmë në rëgjikë në botë është Prishtina. Dhe kjo është shumë rëndësi shme, për shkak se këtu kanë qenë dietë nacionale, dhe nuk mund të injorohen dijet nacionale në dobi të, sepse uh, akademia nuk është institut, nuk është fakultet. Akademia uh, përcakton, kryshisht përshin njerës të cilët kanë merita në një fushë caktume, dhe eventualisht piketon disa drejtime të zhvillimit, ose përmes konferencëve shkencore, ose përmes institutëve e tjera që të mos e zjanoj, mos dalim prej temes. Mm -hmm. Qështja është e pranimi. Pra, gjithë një akademi e batë problem kur duhet pranojnë antarë të ri. E them, e kam thonë, edhe uh, nuk kam asnjë një gjo interes të veçan të aty, përveç të si, si antar, që trusnia politike mbi bi akademin e ka të deformu pranimin në para tri vjetësh, dhe une prapeshoj që për sëri për fjenë, ka fillu, për shqijet në horizont një trusë një re, për ta deformu procesin edhe një herë. Edhe një herë për ta deformu procesin. Sepse sa herë që i përzihen në akademi, në këtë form, zakonisht, procesi deformohet dhe pranohet njerë si nuk duhet për pranu. Qofshin nga partit politike, qofshin nga... Unë nuk i antartë, nuk i komentoj, i kam kolegë dhe nuk duhet të mërëme. Ko paskohe, Akademia Shkencave ka thonë fjole në vetë për raportet tona me Sërbinë. A me që e, edhe problemet tona të mrençme do të deformimet që po ndodhin në shoqërinë kosovare duhet të jenë subjekt i trajtimit të akademisë. Po mirë, mund edhe mund të trajtohet, do ju për shembull, po merrem shumë me këtë me këtë fakt edhe akademia nuk është nuk ka nuk unë e thash në fillim, nuk ka mandat që të të zgjidh asnjë problem, Se ka ndaluar është elita. mund të mund merret me po, një problem edhe mund të mos merret. Ajo do duhet të ishte, do duhet të kryente disa punë, të cilat vështirë kemi të bëjmë sepse nuk kemi uh, infrastrukturë, nuk kemi uh, njerëz mjaftueshëm, por shembull enciklopedi në Kosovës, po bëjmë fjalorin e enciklopedi kur nuk pyet uh, që 5 vjetë imi të punu në fjallorin e në cikrëpedik të Kosovës. E kemi, kemi pyqe Askush, jo, mi në keqë, por mund të pyyt një ju, por në përgjithë si kush nuk pyyt se sa dërri që nuk punu unë atë edhe se i kemi të angazhumi, i kemi e, direkt që janë të angazhumi në 72 njerës. Okay. Dhe janë dikur rrëdhë 500 autorë që do të posilë rrëdhë teksteve që të për i hartojnë për fjallore në cikërbedi. Askujt nuki... nuk i ish... shkon menje me pyyt, por sa mund, si mund të bahet kjo, dhe më thonë, a kemi na, apo mujmë bëjmë diçka këtilë, mund të bëjmë projekte kësisojë. tjetër që shkoj nga Akademia Artë tash në UNESCO në favor të pranimit të Kosovës, u kërku kjo nga politika si shërbim apo e vetë? Nuk jem vet. në të strukturët, nuk besoj uh, reagimi, uh, Akademia herë pësherë reagon, pa pas nevojmi, thonë kërkush, nuk nuk kërkohet, uh, akademisë nuk i kërkohet në kërkush asë gjahë, asë një akademije. Aje që ka, me uh, uh, gjithë ata për po insistoj, ndërsa për e fundit rrëth kësaj qeshtja, është një farloj uh, serviliteti ndaj vizavi qeverisë i akademisë, edhe jo vetë që kësaj çeverie, por dhe çeverive të tjera të mëhershme, por ka një heshtje nuk në ka pjesëmarrjen publik në debat. Do, do t'ju them një gjë se kur në një moment kur jam dalë me mendu për këtë punë e dini që në, në një moment ka pas diku në për në, në për akademikën kaluat diku një pesë kryetar partisë. Oh. Qen nga Rugova, se Rugova ka qenë antar i akademisë. Akademis. Po, po po po, ka qen mos sinëojmë pyetat e pitmut. Okay, Sekondit <laughs> këtë informat. Ëh, uh, uh Rugova, e deri i fundit e Isa Mustafa, po kanë qenë edhe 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 edhe, edhe, edhe Rexhepqosja, edhe Besim Bokshi, edhe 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 në Xhadaci, edhe Yves Islami, edhe pra janë një një gjashtë një pesë oh. gjashtë anëtar të akademisë që kanë qenë kryetar partish kanë qenë. I. Në vitet 90 kjo ka qenë gjë normale. Sepse ishte një elitë që duhet merë të përsi për disa funksione, disa detyra të quen politike. Dhe i mori, diku ma me sukses, diku pa sukses. Unë du ta të pranojmë, sepse jo të gjithmonë intelektual në politikë janë sukseshëm. Dhe kjo është një prej uh, dështimet e ty në politikë janë uh, nga njerë janë lapidare, janë të muaja. <laughs> Por, uh, me gjitha ta, unë e mendoj se në atë proces, shfaru gjithë Koso, në atë situatë, shfaru gjithë Kosova në, uh, një mjënë, në vitet 90, 90. vitet shekullit kalumë, ishte do mos doshme që të prodhonte politikë. Mirë po nuk po besoj që kemi arrit një stad normal, ku akademia do elum, të ishte e lumë, të rëtë të tash shëqëria është ndurë sigur, po dhe në binarve po, sigur. Po kemi të bëjmë me dështim uh, të kryimit shtetit, zëtë i krojë. E tash i është tu, a e ka dhe tyrë, uh, pse, pse po dashka, dashka, po, formën, pse po dashka, forme presionit publik, dashka, po, forme në, pse po akademia, kur ka probleme, o burra të pysim akademi, ku janë këta akademik të shkret që së një në kërkuna, një grumull pleq, që shpesh edhe së këtë që i pyt, po e thonë mi disnesh. Po. Por në në tjetër, në në tjetër, problemi, problemi për aqitet që së pyt njëri. Po ja, na... Dhe të thonë, nëse të kur, kur i ki punë mirë, ose në situata normale, së pyt njëri, bile po. së trajton kërkush që së din kërkush që i, i gjallë. Po por aty kur vjen situatat kritike, atër e ku jeni ju. Do rëndzem nuk në karo asë një në situatë nërmale. Ko gjanë një kohët gatë në nuk e situatë nërmale, që më thonë, s'kini që ka më thonë. Po, a, po a, vetëm, a keni pyth në një herë ata, që e prodhojnë politikën të ne. Po. Së prodhojnë polit, politikën të ne nuk e prodhojnë akademija. Mm -hmm. As akademikët, as intelektualet. E prodhojnë një shtresë se caktu me njërë. Zahat, intelektual kë është relative, intelig e të prodhon një inteligencë po, tjetër. dhe ajo e keni pyet ndonjëherë atë inteligjencë si politike ose atë po. Uh, stres njerëz politik ai kanë konsultuar ndonjëherë ndonjë person ose ndonjë institucion. Njëherë di që ish kryeministri tha se i ka ftuar në drek në Gërmi. Po, a kanë shkuar? Po, kanë qenë atje. Po nuk e di çfarë far... çfarë konsulta kanë marrë për tyre. S'pa s'ka në qenë, anë, s'ka në qenë. Në të qenë, ndohët kërëtari aktuali nëzot islami. S'ka në të regu. E dhe ju sot i krajën, i joral, keni pas shkrijme ku keni kritiku akademin, ose ma shumë kërësisht i nëmorë me disa prurje në akademi për, si të mos për Shmitin. Jo, ajo është i jashtëm, për Shmitin, të kërtë, është antar i jashtëm, për antar të jashtëm edhe nuk nuk obligo shumë të... Në fundin fundin fundë i së shtë i rëndësish për shumë. Antartë e jashtëm përveç të marri një një certifikat dhe janë evidencohet e emni, asë një gjatë tjetër nuk kanë brenda. A, du të më pas përgjës akademija ka një kanë tërë të Po, tjashhtu. po, gjithë si, edhe ajo është më rëndësish, sepse asë i uh, antartë uh, e jashtëm janë ata që janë. Nuk, nuk, ata zhjithë me kriteret tjerë. Kërësisht që tjenë akademik dhe ku tjetër, Uh, unë a kam kritiku akademin dhe a kam... Po, unë e kam kritiku akademin, veshme së pranimin e fundit, e kam kritiku dhe kam kritiku ashpër, dhe kam thonë që uh, nuk mund të pranohen në, në akademi njerëzit në referatet cilë nuk figuron asë një vepër shkencore, nuk mund të pranohen në akademi atë që i kanë plagiat, plagiatura artistike, ose, ose të tjera, dhe uh, tjenit sigur që pranimi i funet për shkak të trysnis prapë për sris politike. politike dhe të medjes, një në keqë që duhet edhe medjen, su në vetje me anë i medjes, kam qenë tani jetën, pra nuk kam sete, nga trysnia e medjes dhe nga trysnia politike, procesi pranimit u deformu, dhe pastaj kur shpërthëhen dyrt, nuk e din kush i shpërthej pastaj. Mm -hmm. Nuk e ke uh, Procesi i pranimit u deformu. Dhe unë këtë Këtë dhe kam dhe thonë, do ta them, nuk është kon. Do ta them, tash shumë shumë nuk jam interesuar me bisedu batutje, sepse nuk është një temë që nuk uh, tërheq shumë vëmendje dhe nuk ka shumë pesh për shoqërinë tonë. Ka probleme shumë më të mëdha dhe më të uh... Ta vazhdoj çata ku nisi Leo, janë dy anëtar të jashtëm të akademisë, është Muhamet Mufaku dhe Oliver Schmidt. Të parë nis Malkadari është marrë kohë të fundit me një disertacion tiku për erën e shqiptarëve lidh me arabët i dyti zoti Schmidt ju e keni kontestuar veprën e tij në në pikpamje shkencore a do të më kujdes akademia shkenca për anëtarët e jashtëm mendoj po. për tërko... se po mendoj se, se të dy rastet është bërë gabim por përveç po përveç se përveç të them këtu te ju që po them që është bërë gabim un nuk kam çfarë baj tjetër përveç edhe me çugishtin diskutohet atje zoti Kroja nëse ka media publikime kështu ka hierarkia është hierarkia e caktuar votohet dhe shkon për votimit. Pra, propozohet kandidati... Pra, mund të shikohet, kjo dhe në përzotin më faku edhe... Jo, duket, nuk e di për të jashtëm si është, por akademik nuk, nuk të rëhiqet më rapa nuk tërhiqet mrapa, vendimi nuk tërhiqet mrapa. Përshak që kjo zotit Mufaku shumë kontradiktore, ne gjithmonë kemi thonë që jemi me prea dhe i lire, La, mu keqe, në më vjen keqë më më vjen keqë për më faku, e kam njoftë në kohën kur ka bo gjanat të mira, Ta ka të punu, të... ka barë, ka përkëtën letërsinë arabe, ma mirë ose letërsin shqipe në arabisht, okay. ma mirë kur merej me këto punë, se sa të në nëzirë arab, tani një të me arabisht. Mm -hmm. Në një kohë, merej me gjana ma, ma produktive. Tani një nuk e di këtë tekst, nuk e kam lezu, nuk di, por e di, kam shkru për shmitin, është një liber i shëmtut dhe fys për Kosovën, ai që është botu këtu edhe është përhap edhe une kam më kam shkru për atë, edhe është jo shkencorë. Jo, është për Kosovë, Libri Kosovë. Liminë, Kosovë, Kosovë, Kosovë një histori e shkurë të... Me pak fjallë, si mas jush nuk ja vlenë këj Libri, ose ka deformime, ose gabime, lëshime, që të jenë kryesorë në këtë Libri. Në pika e kam, me pika e kam dzirë, aty ka pas problemi kryesorë i ti, ka qenë një mas pari, edhe në pikpami shkencorë e nuk qëndronë, Shmiti është i shkollës Vienës, por ka një problem shumë serioz aty, ai nuk nuk din të lexoj dokumentet. Mm. Përdor dokumente kryesisht përdor libra nga biblioteka, por përdor edhe dokumentet e shtëpisë Habsburgëve të për ndo shpis për ndo raket Habsburgëve dhe aty nuk din të lexoj ato dokumente. Mos hyj tash në detaje pse si se janë okay. është një histori e gjatë, do të shpjegoj atë. Pastaj ë uh, n, uh, shqiptarët i qun shqiptarë të qunë unë uh, musliman shqipfolës, deri me 1912. Okay. Musliman shqipfolës. Për te janë shqipfolës. 1912, kur pushtohet uh, Kosova nga nga Serbia, 12-13, atëherë filon edhe vedisimi të të këthen, dhe këtë tani filon të që i shqiptarë. Shqipta. Që sështë është normale, në më thonë. nuk gjenë asë gjë pozitive, unë e di që ka plot gjana ti thuan uh, për lidhjen e Prizrenit, për lidhjen e Pejës. ë uh, Shmit i qunë këto uh, organizime në favor të, të prandorisë. Po, në kemi vrejtje, në kemi vrejtje shumë për lidhën e prizrenit, kemi vrejtje në kuptimin që nuk, jë shdo gjak ka qenë brilante, sepse nga pozita e sotme nuk mund është me shiku një organizim që ka ndodhë në, në shekullin 19, por nuk mund të qush pro-turke, deri në atë shkallë sa të shë ka punu në favor të Turqisë, krejtë shdo gjë. Dhe më thërë nuk shë asë gjatë të ndriqshme mbërana ati organizimi asaj, asë një gjatë deri 19... Pas 1912-ës dhe veç mas pas 1925-ës tutje, venerimet, vështrimet e shpitit janë pozitive, kryesisht janë më mirë, Dbari. qëndrojnë më mirë. Por, historia e Kosovës deri me 1912-ën është tërësisht të deformuar. Ku jemi te historia po libra në Al Malkol me Sevlerson, një histori e shkurtër për Kosovën. Pozitive, e mirë është. E mirë është, no më mirë është se sa është. mirë është, më mirë më mirë se Schmidti tash, gjithsesi është më mirë. Mm -hmm. Zoti Kroja pyetjen e fundit të Radh e përmendet edhe ju më herët për fjalorin enciklopedik të Kosovës. Në çfarë stadi është kjo punë, edhe kur pritet botimi ti. Po, unë, dhe me thonë, jo përmenda ma heret me i jo për të uh, rritë, po, jo për të rritë të vlerë kësaj pune, në, por tjeshtë për të regu se edhe të edhe aty punohet. Nuk është që, naturisht, akademia nuk ka njerës të mjaftushëm, asë infrastrukturët mjaftushme për të bo vetë një gjopë, por naturisht me bashkëpuntorë, me organi, krytë organizimit mund të vendoset, dhe pas taj me bashkëpunëtorë të jashtë. Pra është, uh, hart, është bë projekti është ka marr rrugën e vetë projekti fjallorit e enciklopedik, është një projekti besojon serios me 6.300 zera. Nuk, nuk e ka posë Kosovat një të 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 Naturisht, do të duhet kishim do të duhet kishim e enciklopedina por pa e ba një fjallore enciklopedia, kërë kemi fështirë që kojmë të enciklopedia, janë bo zërat, janë diskutu zërat, më të lista e zërave, mm -hmm. ka dalë diskutim publik, janë bëvë rejtjet, tani janë të cu, tani e, që një vjetë të këndej, shkryhën tekstet për atë të zareve. Mund Më të ju them, se dikur rrëth 90% të teksteve janë përfundu, okay. por tashi existohë në një pun tjetër shumë e madhe, redaktimi i këtyne teksteve dhe harmonizimi. Këtë i bashkëpunëturve të jashtëm që i kanë shkru tekstë? Këtë i kanë shkru, për të i duhet duhet me redaktu. Ako rrezik më dolin me gabime dhe i shkrimurë, si kur dolin shumica e botimeve në vendin tonë? unë? Unë, për këte nuk besoj, sepse të ashtë i me premtu shumë, por nuk besoj, sepse unë du me bëhë vetë. Okay. Redakturin e fundin du me bëhë vetë. Shumë i hë akuzuese bëhet fjalë për një vepër të ldk -s. Pra ka kontestuar dhe punën e Juve aty. Ai ka kërkuar që mos më përme, mos më përfshi emri ti atë. Po, ë po, uh, po, e, e keni botu ju reagimin e, e ti, po keni botu edhe temen përstaj. Po, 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 kështu që e keni publiku në tërte. Mm -hmm. Po, kështu ka qenë e sapi. Në më tanë, uh, mendoj që e, uh, nuk duhet para pri keqë një punë. Që sa Që sa po ka njësë. Unë e mendoj që ajo uh, mund të... Uh, a është LDK-së, është LDK-së, nuk është të vërtet që është LDK-së, sepse po e në zonë. Ka një, një fushë aty është, uh, është fusha politike, juridike, ku përfshien edhe, edhe uh, shefat e LDK-së, por është edhe një fushë ku përfshien, lufta vitit 1999, ku përfshien të gjithë luftarët ata që konë emë. Pjesa LPK-së. Edhe LPK-ja përfshien. Edhe, edhe pjesa tjetër e politike e Kosovës është përshimë rrëndë, edhe mishtë mi janë përshimë rrëndë, edhe të rëgjepqosës janë përshimë. E tani, rëgjepqosës, a nuk donëte që të përshihe i kësaj. Ne unë i përgjegje i thashtë se nuk të përshimë në për këtë, sepse ki një vepër publike. Dhe vepra publike, kush ka vepër publike të përshihet mërënda, sepse nuk... Nuk është punë që me bëmë njësë me, me pjutë pj të gjithë njërëzë e dhuna, po zhëmë në një qasin e vetë. Të po pra, edhe kështu që kjo është, kjo është situata, dhe më thonë, situata ka qene kësisoj, unë nuk mendoj që këtë problemi ka qenë të të tërku. Më i malë se kaqë. Shqipnia ka bo fjallorin e në ka bo qysh të dhe të katërshin, duke të të gata të, të, të pesë është i botu, edhe e ka ripunu dhe e ka ripotu 2008-shin. Uh, aty ka fut edhe pjesën për Kosovën. Uh -huh. Pjesën për Kosovën uh, po tishte në regull, ne nuk, nuk do kishim nevoj për një botim kësisoj. Po është e mangë. Se por ashtë, është, a që keq është e përfaqësu me Kosovë, sa nuk kam qare pa e ja thonë këtu se është një deshtim komplet. Uh -huh. Dhe ne nuk kemi qare pa, sepse Jo pse po tishte, por thjesht nuk ka dhanat mjeftushme për Kosovën. Êshtë vetëm 10% është Kosovë. Për, për, Zotit qosja vrejti e rrëtë kësaj? Jo, rrëtë për Edhe, unë jo, për, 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 për. Për, për konstatoj këte, mm -hmm. problemi pra mbetet, aje mm -hmm. shprejt pozitivisht për atë fjallur, zakonisht të shprejt pozitivisht. Aty mm -hmm. këtë gabime shumë. Mm -hmm. Njerë, përvesh mos përfshirjes, ka dhe gabime tjera të cilat sot ulëm tash i ndal, okay. por 10% në një fjalor enciklopedik shqiptar, Kosovës ti jepsh ti jepsh 10% nuk është normale. As na vjen pak a shumë edhe në çdo paraqitje të jashtë me tjetër. Vetëm <laughs> futbolli më shumë. Kur jemi të çosje në jamën tjetër i pashmangshëm është Ismail Kadareja. Ë prapë është kandidat për jo për për shkak të rivalitetit tyre. Zoti Kadareja është prapë kandidat për çmimin Nobel. Ai do të jepet nesër. A mendoni që do ta fitoj Do do, dhe a meritan me fitu? Dhe do doja të fitonëte dhe na, do t'ishtë e një do t'ishtë e një nderi malë që i bat kulturës shqiptare mm. jo vetëm Ismail në katarës edhe shqiptareve në përgjithësi po, unë mendoj që dëtui të, të fitonëte këta shi une nuk nalëm për hynë detaj, të hynë detaje se si e për shmimi Nobel por di që shkrimtar, pëllët shkrimtar të cilët janë mëtë nuk janë të mëlaj sa katarës që kanë marë Nobel unë këta e flasë nga pozitët e nga pozitët e profesionistit. Po. Pra një e mërë, apo se mërë, të janë qështë të tjerë. më masë është më. libri maj mirë i ka daresë, nëse do t'a përzjedhet një? Po, është kronik ngurë për mu. Kronik ngurë? Po, për mu. Po, ok. Ka të plotë që dikush e shë uh, prinsin, atë prillin e thyrë, dikush e generalin, dikush e shë uh, palatin e ëndrave, varet, dhe më thonë, por mu është, është kronik ngurë. Kronik ngurë, po. Uh, Këshan ndosht me kalu tash në, qëtë, në zhvillimet ma shumë politike, shosnore në vendin tunë, uh, e keni shku një kolumne në shkurt në Mosgabaj, ka qenë një kolumne juja e bëtu me uh, jashtë zakonisht kritike për shosrinë tunë, edhe uh, tash e kemi një kryministrë tri, një realitet tri politik, a më ndënë që letargia po vazhdojnë, apo ka një këthesë pozitive në vendin tunë, për dalim për e atëherë kërë e keni shkru kolumne? Unë kam haru si kush ka qenë pushtet atëherë, se di kush ka qenë. Ka qenë fillimi i Zotit Mustafa, ka qenë mu i parë. E se di, dhe më thonë, nuk ka, nuk ka të bëj me pushtetin ajo shumë, ka të bëj me situatën... E këtë qeveria ka përgjithin kryesore për zhvillimet që është në urën vend. Dakord, për janë, me gjithat e përmendimin tim, qeverit janë promotor, për nuk janë kur ato proceset negative në një shoqni, unë e di që ndihmohen dhe nëzitën në njëherë, ose pozitiv, ose negative nëzitën nga një strukturë uh, institucionale, por uh, mendoj mu më duke të ashtisoj që ne kemi, uh, kemi probleme ma shumë se sa një qeveri. Uh -huh. Ne kemi probleme si qoqni, ne kemi probleme të të natyreve ma esenciale se sa që është nëndrimi i një qeverie, uh -huh. apo një palë zgjedhje. Uh -huh nuk asë se po tjetë me me bo, po tjetë me zhjith probleme tona me një parë zhjithje, ose me një uh, ndryshim qeveri, ose me një ndryshim ku vendi, ne i këshim bo këto. Po, me... po, nuk është një problemi madhë, po ne të nuk... Në të pësaj që pajtu një si qeveria është e para që... Dakord, ek... po, dakord, po kjo nuk, po, nuk, nuk është esenciale. Ne kemi problemi, ne do prodhojmë prap një qeveri këtë keqe, të është problemi, se mm -hmm. ne e prodhojmë. Po. Ne jemi votusit, ne, dhe, dhe ne jemi votusit dhe votojmë dhe potencialisht do të prodhoj, nuk, nuk para gjykoj, në armenesht, por potencialisht do të prodhoj prap një qeveri të keqe. Një... Ty... Këtu është një problem. Mm -hmm. Problemi është se ne, ne nuk dim me përdor votën tona, po si është puna. Jo, ne nuk është edhe, edhe kjo mund tjetë, edhe mungesa vetdijes politike, edhe mungesa traditës politike, edhe mungesa e, e institucioneve, qendrushmërisë institucioneve, Të gjitha janë faktorë, të gjithë faktorët janë, por ka edhe një problem tjetër. Ne si shoqëni po stagnojmë dhe po vendnumrojmë në një tranzicion i cili nga e ka marrë mendjen. Mm -hmm. Dhe kjo ka qenë edhe uh, problemi i shtrum të uh, kolumnia, të ajo e famshme kolumnia, arsy, ideja ka qenë uh, që të ju them njerëzve se jemi në një gjendet keqë dhe duhet të të këthjelemi, ka qenë një loj apeli, të këthjelemi dhe të reflektojmë eventualisht të, të, të pak, pak në lef të njerëzit në mënyrë që të ngasmojmë idealizmi. Ne nuk kemi idealizmi. Ne na ne na ka braktis idealizmi. Kosova ne ka braktis idealizmi dhe kjo është një gjë më e keqe që na ka ndodhur. Kur vitet 90-a dikur? Jo, na ka braktis tani në vitet 90-a kemi pas. Kur vitet 90-a me shtririmin e Kosovës ndoshta. Me shtririmin e mashtrimit me me ecin me me proceset që si kanë shkuar mbrapa me a, një zhgënjim që ndodhi, te njerëzit me uh, pritjet që ishin te për të mëlla, për te masës të mëlla, ne nuk ishim të gatshëm të pranojmë faktin se liria nuk i nuk i zgjidh gjitha problemet. Nuk ditëm me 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 administruar këtë situatë. Uh, Situatën brenda vetvetes nuk ditëm me administru, Ne menduam që uh, me lirin në zhidhët zidhë të, të gjitha, Nuk zhidhët, e ke pa tani e të ne që... e shohet. Politikant në këto 15 15 vite fundit janë fajtorët kryesorë për gjendjen që i kemi në Kosovë. Po kemi kanë pjesën e tyre të madhe, tërheqin një pjesë të madhe, është klasa politike, në përgjithësi kemi një klasë politike. Janë ato e tyre gjithmonë janë me korrupsionin, krimin e organizuar. Po, por nuk janë trimi mirë me shok shumë, mendoj, edhe unë ata mos harro jemi edhe ne një farforme po bluhemi në këtë mullë, domethënë jemi po sillemi në këtë dallap. Nuk nuk mund të them që Shiko, uh, politika është ajo, që na e, na na e banë këtë situatë këtilë si që është. Politika është e vërtet, po është a i në mbranda, të gjithë gjith marim pjesë në këtë, në këtë kët, uh, e kësaj situate. Unë nuk jo se po du me qenë uh, oportunistë dhe mësë me fajsu Unë e po, thëmë, klasën politike kemi jo cilësorën. Nuk jam i sigurët ne përfajson apo së përfajson, është apo sështë, po më duke që sështë. Së Në, në, qështë, në nivelin e përgjithshëm. Në nivelin e përgjithshëm është. Klasa politikë është në nivelin e përgjithshëm. Ne nuk kemi lidert që janë, nuk kemi nuk kemi një, por kemi edhe një problem tjetër. Ne nuk kemi mendje, nuk kemi ndërgjë në vetdi politike. Ta janë çështje që sillen njëra lian të lidhur me njëra me tjetër, sillen sillen rrethës i thon kësaj pune. Mm -hmm. Por që kemi një klasë politike jo cilësore, këtë duhet ta themi. Por nuk, se mos e kemi vetëm ne. Jo, Por ne, por tani, kjo përna thujët, për, sepse edhe tjerët e kanë, po këtë, këtë fatkëqësie e kanë edhe tjerët, të gjithë vendet që kanë kalu në për transicione e kanë, ju jo shini, shikoni Shqipnin, shikoni Shqipnin. Dhe më thonë, 25 vjetë transicione dhe për sëri balafaciot ba me gjana që okay. nuk do duhet, ose shikoni edhe vendet tjera. një tension të madhë mes opozitës dhe opozitës, tash është në ku vend, gjuajtje me vej, kërë disa herë, dhe më thonë, si përshikoni këtë sidot? Shtirë me, dhe më thonë, mësë me anu për dikend këtu në këtë rëdhonë, <laughs> onë nuk kemi interesu me anu, jo pëse si, po thjeshtë tëmë që uh, kështu nuk zhidhe problemet, asë një gjë nuk zhidhe kështu si që kanë në njësë, unë uh, nuk thëmë që duhet qeveria të jetë kjo që të veprojë qeveria duhet të jetë më shumë uh, ma eficiente, ma vepruse, që ka po qeveria për për një vjetë e sa, tha Jo, një vjetë, 8 të mujë dhe të sabë. Të të me taksa, kanë shtu di kun taksa, kanë hekti taksa. Kanë shtu taksa dhe i kanë qu njerëzit në radhë për me prit për me ato kuponat, për me qu ato kuponat në radhë. Cilët janë veprimet Po tash i do thuaj edhe do thosh edhe opozita nuk është sulmon bat çeverin për këtu. Prit. Opozita po <inaudible>...? sulmon. ka, sepse këtu duhet të shumë. E çfarë? Po okay, kjo okay. është sepse <inaudible>. opozita <opening entertained> opozita <Vele> në fund fundit do të themi një gjë. Ëh, nëse vetë vendosja është formuar mas mas marrveshës Vjenës, kë tani nuk duhet të thonë që shiko un si isha atje, po ç'ke qenë informum? Okay. S'kemi fajna që s'ke qenë parti politike. Të gjitha partitë politike ishin në Vjenë. Përfaqësojmë. Përfshi edhe ata analistë që sot çojnë bëjnë zhurmë për punën e atisarit edhe të kushtetutës e të asocionit të komunave sërbe. E, e vërteta dhe... është që edhe ata kanë qenë, edhe ata analistë që i thonë, edhe partit, edhe disa partit që të opozitës kanë qenë të përfajsume atje. Pra ju nuk është një probleme më atëma? Dhe, zmanë... ta. dhe tani të një të një të një pse pse po të ahti sa rreki problemin e zëhet nicës e këtë po ahti sa rri aty vetë vendos se s'ka qenë se formuam po jo tashi nuk mundesh me nuk nuk mundesh me përfaqësu dikë që sa a ju vjen kësaj zoti që... kroja se këtë debatin politikën kosovare dhe në mediat po bëhet për ato se uh, për drejtat e serbëve për zëhetnicën për këto tema tjera e jo për, për tema aktuale a vjen kësaj s'është normale unë thash më një herë ne kemi ne kemi një ekonomi e cila nuk lëviz fare ne kemi uh, që uh, prodhimi i te i masës, i masës madhe të zhvillimeve politike, nuk i len njerëzit më marrë me, me qështje ekonomike. Unë besoja së qeveri nuk e len me marrë, një normal e me qështje. Sëpse unë një, s'paku dy njerëz një në qeveri, të cilët si ekonomist do të dinin të qëka tonë. Æsht, një këtë një Êshtë vetë Isa, Mustafa, është ekonomist, edhe është Abdullah Hoti, po është ekonomist, që din këto gjana, nuk është që si din. Pa por më ka kriju për shtypje se këto tashi, kjo situatët të, të ne për prodhojnë, a shumë politikë, sa më ata së përmeren, ma së kanë kohë, së të meren me, poli... me, me, me ekonomi fare. Politikë, Kos... ekonomi në Kosovë nuk është se u dhejët shumë për këtë në uh, uh, sektorëve për shkak se uh, ka një bazë tjetër që manë këtë këtë, këtë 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 ekonomi, informaliteti, uh, lidhje tjera që e kanë betë. Organizat... Nuk, nuk është asë qështë tjera thjesht për duket. Edhiju, nuk e bon bon me edhe... po. di, pare, oh. di misht, nuk jam më bë më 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 me më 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 di që të më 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 është më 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 janë njerë, janë institucionet, por dikujt du, du të ja besojmë këtë punë, e para. Ne duhet të krijojmë institucionet të besushme, dhe duhet të ja besojmë atë. Opozita nuk është e knaqën, edhe, edhe barin të rrugoves nuk janë të knaqën. Dakort, nuk janë të knaqën, opozita së është të knaqën, a e unë të ashtë një kam shumë të fështirë të di, nuk është e knaqën, sepse realisht ka ndodhë një incident atje, apo po përdor për, çelësim sep, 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 politik sepse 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 sep ka rregull mos më qen i kënaq mos më qen i kënaq unë e di që sa përket demarkacionit tim ai mbështetet mbi do parime mbi do rregulla jo mbështetet mbi nuk janë këta budallë këta njerëz tonë nuk besoj që janë as budallë sa mos zbatojnë do rregulla jo mi mi kataster mi këtë mi prona mi gjona të tilla mbështetet nuk mundet në hava mbi harta mbi gjona të tilla ë uh, kjo sa i përket uh, demarkacionit, demarkacionit. sa i përket bashkësis komunave, a jam i shqetsu jo. Unë e thëmë jo. Për dërisa, për dërisa organet ose e, institucionet tona përfaqësuse, që në kohën kur kanë shku, në kohën kur kanë shku të gjithë në vjenë të atisari, kanë thënë që jeshtë okej. Okay. Ne, e, tashi është si kofini pas të vjeleve, thonë të në Shqipni, të bëjmë zhurëm tash për një gjatë të cilin në realisht e ki pranu që atëherë. Kemi pranu një që një uh, kemi pranu një pavarësit të kushëzuar. Dhe kushëzimi është kë. Ne kemi mendu se a i është abstrakt. Nuk është abstrakt kushëzimi. Kushëzimi është kë. Te nëse se kanë ditë ata që kanë shkun vjen, ata mendoj për mendimin tim, ata janë fajtorët. Dhe nëse nuk e kanë ditë se qka janë zonat e mbrojtuna, që nuk tashit dalë në fushën e kulturës, ati ku jam ku e kam ku e kam shkruar vet për atë problem. Nëse nuk e kanë ditë se çka janë zonat e mbrojtën edhe kanë shku kret një delegacion i tan për ka qenë një komision për 25 vetësh që ka punuar për këtë, nëse s'e kanë ditë se çfarë do të thënë për zonat e mbrojtura, atëherë nuk ë uh, nuk janë fajtor, nuk janë fajtor ti të rkush përveç aty në vet. Ëh. Ata kanë emra ta njerëz. Ata kanë qenë për vajs, kanë kanë qenë uh, që kanë shkuën në Vjen, kanë qenë delegacione gjithë përfaqësuese, edhe gjithë përfshirëse. Okay. Kryesisht në partit politike dhe nga institucionit, ka qenë një përzirje për shkak të kësaj situate, të kër, që të mund të prodhoj ma vorë. Bon. Ta shtë kur jënë pendu në umri ma i madhi tëre... Se... Jo, se të një shosë që qarë kanë në shkru, se atërë se kanë ditë kanë në nëshkruin, jënë marë kryesisht mm -hmm. kanë pi vera në për, për hotele kanë nëj. Si masjur, zë të kroja... Se po ba, banalizoj situatën. Jo, që s'është s'është në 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 temë. Ajo teknikisht është sa të shtrejtë edhe Po pra, tani, po tani tani bëj shohin se kanë bën një gjë, një gjë, nëse tash e shohin, domethënë ne kemi, nuk është problemi, nuk është më problemi ë uh, as te atisari, as por është problemi te këta njerëz si cilët na kanë përfaqësu. Po duket pak se e keni me vetëm surojin. Ai ka qenë mjaft i angazhuar, sidomos te ai. ka dhe qenë, po ka qenë edhe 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 përfaqësuesi i ak ka qenë Blerim Shala. Po. Ka a mundet së mundet me muhu, nëzër, a ka okay, e që ka qenë brenda, ka qenë qen përfajsumë dhe ka qenë përfajsumë, a i ka qenë një loj uh, koordinatori, ka qenë bilet... Ka qenë edhe i nismës Jaku Krasnici. Grupit politikë strategisë. I nismës është Jaku Krasnici. Qa mm -hmm. dunë këta njerës të një? Pse më flasin të një këta njerës për, për asociacionin? Pse tash flasin për asociacionin? Pse s'kanë folat herë? Tash i ka lezu se ju ka dollë sigurisht pak ma të kjellë. Uh, e fundit, para se me kalun temen e fundit, uh, a sheni pra A ka shpëtim për, për kësaj situate politike? Po. Edhe unë nuk kem ëh uh, uh, me çë përmendet uh, ka dalën më herët në kontekst tjetër. Kam do raporte edhe her pas herë bëj muhabet edhe rrim. Okej. Okay. Në një në kryesisht në do vende ose edhe ka pas raste edhe në familje. Por ëh uh, unë ankhohem, zakonisht ose kritikoj kështu. Nuk është edhe ajë që jom në më të të lirë që është ma pak kritik. Bile është mund të ditë edhe ma ne, ne vriksohen dhe njëherë, për dhe një situatë. Edhe une, ff, ishte kështu dhe më thonë që shpesh thamë gjana që uh, janë ato që na preokupojnë gjithë dhe këto, dhe më thonë kritikoj, ankohëm. Njëherë më thonë, edhin të një gjana, thështë që shqiptarë të punë punët më mirë që si kanë pasë. Tash po po problemi tash e pak u zona pak keq është vërtet ë. Tash po edhe në mënyrë pak demagogjike po nxorra tash po pse të mos i kemi më mirë. Ktu është problemi. Mm -hmm. A mundemi edhe a kemi pas mundësi të bëjmë më mirë? E vërteta është që ë uh, ne kemi potencial, kemi pas potencial. Unë uh, di se kët, këto 15 vjet i kam përcjell me i kam ndjek me shumë vëmendje. Ne kemi pas potencial veçmas institucionit të i bëjmë të tjila që, a, dhe më thënë, përshëj universitetin, përshëj galerin, përshëj bibliotekin, përshëj, së cilë institucion kem mujtë me bësë, sepse nështë donë mundësia në, që nga filimin e i bëmë këto institucione realisht. Mm -hmm. Ata ishin aty për para, si, si objekte, por, uh, por uh, institucionin e, e bëmë nga filimi, mm -hmm. bëmë ministrit nga filimi. Kur kush nuk erdhë, ta shi do thoni, po jo ja, se unë miku aty filloj e qati unë, Jo më jo, më i menë shumë mirë kërë është bërë, kërë ka kalu nga departament është bërë ministri, oh. uh, ministri arsimit, më në edhe dhe kulturës. Njëherë më arsimit është bërë e para. Uh -huh. Daksneri i qoj durë të iku edhe e la ministri të arsimit. Kush në, ka, kush, në ka, kush në ka thonë neve që të bëjmë një ministri të arsimit jo efikase dhe një grumull një grumul njërës si smarin një arsim fare? Kush, kush në ka thonë këtë të bëjmë neve? Mm -hmm. përveç se vedja jonë, kur kush në ka imponu këtë në gjë. Edhe në institucione, këtë situatë kemi bo. Mm -hmm. Pra, uh, kemi uh, ndërtu institucione edhe universitetin. Universitetin më sluhët, kushtë në thane eve që du të bëjmë kështu, si që bojmë, përveç se vedja jonë. Mm -hmm. Nuk kishtë arsyë kështu të bojë. Mm -hmm. Nuk kishtë arsyë të, të, të degradon të universitetin publik si që degradoj. Nuk kishtë arsyë që të, uh, uni, arsimi i lartë, në përgjithësi përmes do institucioneve të ashtu qujtu në private të degradojnë degradojnë në këtë farfeje. Ne e bëmë vetë këtë. Kërimi një opcioni tri politikë është zhivje për këtë vend pasi që këto partitë e egzistu nuk mujnë me, me, me... këri këtë punë. Nuk besoj që nuk besoj që është të, të opcioni. Nuk të, të opcioni politikë, të, të organizimi ri, të një, të një iniciative rejë nuk besoj që kjo është zidhje. Unë besoj në tjetër gjo, unë besoj që uh, të një levizje, unë këtë këm besu gjithë një prej filimit, për mas luftës flasë në Kosovë, të një levizje idealiste, e cila kërkon të ndryshime, të ndryshoj këtë vend, dhe të baj të til që realisht funksionoj ashtu si që do. Nat natyrisht që nuk do të arrijim të bajmë ashtu si që nojmë, do të jetë ashtë iluzore, por me gjithatet, spaku televizim situatën të qojnë procesin andej ka ne mendojmë që është, është normale, është ma normale. Nuk shohë nuk shohë shoh se për mes në një iniciative politike kërë mund të zhjithët kështu. Mm -hmm. Ne kemi nevoj për një, për një levizje, për një levizje, unë e kam thonë, mas luftës kemi pas nevoj për levizje emancipuse. E kam përse gjithmonë e mboj mërzitëshem më këtë drejtim, sepse kemi pas mungesat mua në emancipim. Hajde po enzame kemi te i kalu, nuk kemi kohë më atë ndalemi për e punë e emancipimit bisedojmë, tash i duhet të bisedojmë për një për një lëvizje pra po e çuj uh, iluministe lëvizje idealiste e cila emancipon dhe uh, nxit progresin të shoqënia. A mund bëhet kjo? A është iluzore po kaq sa është, po sa sa ajo që do të thonë, mund të jetë edhe iluzore, por unë besoj që ne kemi potencial që mund të nxjisim një lëvizje të E fundi tema fundi do të më të me ju është religjioni. Keni qenë keni shkruar për këtë, nuk e kemi ndërmend tashmë përsërit ato që i keni thonë më herët, po do të dojmë të nisim me imamin e Kosovës në Internova, në paraqitje të tij publike ai vazhdimisht të cilë 2 milion musliman të Kosovës. A besoni se deklarata e tij zoti Kraja janë abuzim me numra? Bie fjala ju a konsideroni imamin Internova si udhëhec tuaj kur folai për ku folaj për 2 milion musliman të Kosovë. Bat me qesh, bat me qesh, <gjus> dhe më <bat>, është <gjus> <dhe bat, gjus> një... Sigurisht e këmë ndegju kur folë. Sigurisht e ndegjoj, se si dalë e Po problemi është nuk është e ndegjoj unë, se ndegjoj problemi është që ja kryon vetës këtë iluzion, sigurisht, po nuk mundet kërkush me folë në emën të besimi, sepse besimi është shumë individual, është <gjus> shumë personal. A, mund të flasë për ndjekësit e organizimit fetar. Më tante. Tan, fet, jo, ka një organizim fetar dhe ata, a, edhe aja është përfajtësu si ati organizimi fetar. Mm -hmm. Unë nuk jam ohoj atë, nuk e di, edhe ashtu, është si që zgjedhë që ka thanë mm -hmm. në shtyp që ka pas probleme, mm -hmm. por me gjithë atë, atë nuk duhet me jam ohu, pra ka organizimi fetar, është që është tjetër. Besimi është që është individuale. Mm -hmm. Absolutisht, kur nuk do të di, as tërnava dhe as imzot do të gjergji. gjergji, nuk do të adin se qëfar besim, qëfar besojnë. Nuk mund të logarisin. <laughs> nuk do, do të din kur se, se qëfar mm -hmm. di unë. Okay. Pra ndaj, nuk mund të flasin e mën në këtë plan. Mm -hmm. Por nëse do të flasin e mën tem, nëse une aderoj në një farforme në në organizimin e tyre fetar. Strukturat. Në struktura jam dakord. Po si gjemat. <laughs> <Si gëmot, laughs> Pas, nëse pa, pa më gjemat, unë jam dakord që ajma mundet me folën e më ti. Por nëse si jam gjemat, nuk mundet me ditaj i kur se që farë me ndajonë dhe si e, si e perceptoj unë fenë mm -hmm. dhe besimin. Okay. Pra, në të metet që është janë këtë nivel, fejat metet në nivel të besimit, që gjanët janë pastra. Mm -hmm. Kur zbret nga këtë nivel dhe këthehet në manipulohet me fejen dhe ose bëhet ideologi, ose bëhet politik, atëherë deformohen gjanët edhe mund ja. të nëzjerin situata jo shumë normale. Ja. Unë e mendoj që uh, Kosova ka një shëmti po i ndodhë Kosovës brenda, unë e këte du të të uh, sepse uh, probleme fetare e Kosova nuk ka pasas njëherë, unë e maj mendë Kosova në viteve 7, 10, 10, 10, më thonë prej filimit vite 7, 10 ka marrë këtu, kështu nuk ka qenë asë njëherë, nuk e di pse çka i mundon këta njerëz. Nëse duan të bëhemi më shumë fetar se se do të feja ka një arsye, një arsye do të bash fetar për mund bë bëj më mirë. Mm bë -hmm. Mund më mirë. Pse atëherë kemi një shpërpjesim kaq të madh? Këna i kemi shumë besim të arë, kemi shumë krim. Këna i kemi shumë besim të dhe një shumë njërës i kënë këthy fesë, këna kemi shumë prostitucionë nëse kemi, dhe më thonë, shumë hajni. Të gjitha këto, atër problemi për mu shtohet, pse feja? Pse nuk po funksionon kjo feja? Pse feja, feja ka qëllim të bëjë njëri në të mirë? Pse kjo feja të ne po dështon? Të rënava dhe do të gjergji, do të shtrojnë problemin, pse besimtarët e tyne, bëjnë atë që bëjnë. Nëse duhet du, në ki... Nëse don jo për mi numru, at, për mi përdor si politikisht ato 2 milion vetëm. Jo, bëjnë me për mi përdor ato jo politikisht, por nëse janë 2 milion atë, çka jo besimtar, shumë që janë aty. Jo për ti përdor politikisht ato, por ata eh, duhet të shtrojnë pyetjen pse këta njerëz, të cilët aderojnë dhe përsëri kanë aq shumë të akumulume, aq shumë gjanat këqia brandë të tyre. Ligjës është problemi për neve. Cili cili është raporti juaj me religionin, a jeni besimtar? Është çështje shumë personale dhe s'keni s'keni mund të s'keni shumë kurmë ditë këtë punë. Zakonisht pyetje të tilla <laughs> ju bëhen shiktorve të edhe edhe on ka drejt përgjigje ashtu siç ka legjja. Edhe pse për... në Shqipëri relacioni me religionin mund të kem mund të jem edhe edhe ateist, edhe e, është një nuk është asgjëshëm tut sot për me qenë ateist. Absolutisht. Okay. Absolutisht. Kështu do është të thotë më dal se në Shqipëri janë më të relaksuar intelektualt kinë numër në të madh që e pranojnë hoptazi që janë ateist. Në Kosovë dhe matutje konsiderot një loj herezije... Jo, jo, e... jo, jo, bota, bota sot në botë ka edhe e, Shqipni, sepse ka Shqipnia ka një histori rëthpunës ateizmit, ka një histori të mos shumë andaj se si ko? e tek, por në botë sot është një kategori e njerëzve, janë ateist, pa asë një imponim, në në dush, por kanë nga bindia, janë ateist. Jo, pëse janë, asë pëse janë komunistë, asë pëse kanë pasë uh, Enver Hoxhën në bikry. Asë se ju kanë heqë, dikush ju ka heqë uh, drejten e ushtrimit fejtë. Por, nga binjet janë ateistë. Dhe uh, të tilë mund të ketë edhe në Kosovë, me gjithë që kështë që thotë Beratu, është një pjesë që sigur hezitojnë me eh, e deklaru uh, këte, punën e ateizmit, por unë mendoj që uh, në përgjithësi, nuk uh, sa ashtë, sa mbetet në nivel të besimit, unë e jem për ta respektu fejnë. Sa zbret nga nivelli i besimit dhe bahet përdoret politikisht dhe ideologi, bat ideologi, në atë moment fillon deformimi. I kemi po dy kolegë uh, si të akademik, Dacin dhe Qusin, Nezat Dacin dhe Rezep Qusin, kemë libra me një imam radikal, si që është Shefqet Krasnici, i arrestun për terrorizm, edhe kembejn libra me një një tjetërin, pra pytja është kjo, a përfriksojnë intelektualet dalin hapur kundre ekstremizmit, dhe kjo temë rezervu për gazetarë ordinerë, si kur puna jonë që flasim, edhe jo që lojmë shumë shaj, pra intelektual në në tjetër nivellit në altë, flirtojnë me njerës dyshim për terrorizm. E kam shumë shtirë të... të i uh, apës përgjigjen rrëth rastit konkret, për shkak se nuk du të ta ulin nivelin të diskutu, diskutimit problemit në këtë nivel, por unë e digjë gjo që uh, egziston, është vërtet ajo që kemi, që thua edhe të që egziston, një hezitimi përgjithshëm, gjithshëm, egziston. Uh, arsyt nuk i di, nuk isha thonë që është as frig, nuk është frig, por është një një loj oportunizmi, mm -hmm. në më thonë. Edhe në anën tjetër kemi një loj pasigurie në vetet e njërës. Nuk e kanë sigur të vetë, dhe më thënë nuk e dinë vetë ku janë. Kahanu. Nuk e dinë e zvetë, a, a, a të pranojë Zotin, a të më se pranojë. A të pranojë fejna, a po të më se pranojë. Dhe më thënë në betët është janë janë njërës, krysisht janë njërës, dhe kemi një, përsa rojmë ne, se në gjithate ne kemi një, jemi shëqni që kemi fillu vonë emancipimi dhe kemi probleme endetive, dhe emancipimi dhe krijimit bindjeve. Mhm, mm mhm. Mm Aktualisht është problemi madhë global i sisi një organizatet mërshme që bën krime si të mësë teritorin që ata e qënë si teritori shamit. Ka një numër të madhë Kosovarve që kanë bashku kësaj organizate. Shtes, e... unë në këtë drejtim jam shumë shumë decidivisht i qartë më shtes institucionit tona dhe mendoj që institucionit tona kanë marrë qëndrim. Duhum... Edhe hapa besaj, nuk, nuk i di detajet, Arrestimit nuk e di fundit që ka ndodhur. Nuk e di detajet se a duhet të arrestohen 50 apo të 15, nuk kam fakt detaje të tilla. Kjo është azhilli i këtij çështje. Unë mbështes institucionet tona në këtë drejtim dhe kam besim te ata. Nuk e di sa sa veprojnë, nuk kam informacion. Do mund ju mund të keni, nëse veprojnë në mënyrë proporcionalisht adekuate me rrezikun që ekziston, nëse jo, unë këtë nuk e di, por unë i mështesin në institucionet të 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 problem i të që është, jo vetëm i të të po edhe global. të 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 është nevojshme të përdoret policia, do të përdoret policia do mos. Ajo shteti ka instrumentet e vetë të dhunës, i fatë janë dhunës, por tila do t'jene dhe do t'mesin tila dhe për shumë ko, ato ku është nevojshme do të përdoren si tila, por, por a zhidhin problemin. Të gjithë thonë që jo, kur për shdo gjarë që thonë, thonë, këj problem nuk zidhet me polici. As, i sisi, as problemi i fundamentalizmi nuk zidhet me polici. Zidhet me, uh, une them me një gjatë tjetër zidhet. Ate që ne e përmenda fillim që dështumë në në Kosovë të bëjmë. Në ne kemi qenë shëshni e pa emancipume ose pjesërisht emancipume. Dhe kështë problemi jonë i malë. Emancipimi zidhë të probleme jonë. Tani du thoni, po jo se kështu janë edhe ato vinë edhe gravitojnë edhe nga vendet që janë me emancipim më të lartë. Me se... Ne nuk e kemi në tradit, nuk e kemi pas fundamentalizm. Kosova tradicionalisht nuk është fundamentaliste. Po, këtu i kësha prizoti, Kroja, që ka ndolli, do më thonë, që i prodhumë na tri ekstremistë që shkojnë, do më thonë, në Siri, ndryshën nga bavallartë të tyre që kanë qenë, ju thatë që në vitë 70-a ke një artuës ka pasë, A, o, tradicionalisht Kosova nuk ka prodhut, uh, janë rëthanat ndryshme, kompleks uh, janë kompleks rëthanash. Janë situata uh, globale, janë problemet uh, që lidhen me fen, nuk janë ma... Këto probleme nuk i ka pas në fëllin, në gjysme në 2 shekull 20 nuk i ka pas asë një shtetë, nuk i ka pas bota. Në janë probleme të reja. Nuk janë probleme, uh, fundamentalizmi nuk ka qenë problemi i gjysmes 2 shekull të 20. është që ka fundi shekullit 20 dhe në fillim të shekullit 21 dolën si përfaqe ë uh, si konflikte herë si konflikte civilizimesh, herë si konflikte fetare, herë si konflikte etill apo të herë si konflikte politike, jo rrallë dhe si konflikte politike. Unë them se ë uh, ne ë uh, kemi një traditë mirë të igumenizmit, kemi një traditë mirë të bashkëjetesës së besimeve, jo pse sa për sy e faqe që e themi këtë. Megjithatë, ekziston nevoja që të vihen rregulla. Tradita më e mirë e bashkëjetesës së feve Shqibri, sepse, në e është në Shqipëri. Sepse ë pjesëmarrja në përqindjen e popullsisë është më ndryshe. Në një vend siç është Kosova, me 98-9% musliman, duhet vu rregulla. Tjetrin duhet të respektojm bas rregullave, jo bas jo bas. Jo nuk e di a rrezu por duhet të respektojm bas duhet vendos bas rregullave, nuk nuk i lejohet në nëse nëse i bashketon me një unë kam bashkëtuar katundet e mia me katë, me katolik, është krejt normale që më të unë s'ke nevojë me me vu as farmase. Por nëse ai tallje e nevet se ka pa kurrë një katolik me sy, do të mos i thotë të përcaktosh rregullat e sjelljes. Kështu që ky është uh, Kosova ka nevojë për rregulla të strikte të uh, respektimit reciprok të feve dhe të nacionaliteteve. Vendet tjera që e kanë këtë tradit, nuk ka pas si ta këtë Kosova tradit, sepse në adhët thash, nëse një, një popullësi është, 98-99% e tëtë, në adhët e nëmë përqinë e një besimi fetar, ajo nuk e ka ushtru tolerancën. Nuk, nuk, nuk keni, keni pse e fajsojmë Popullësi e Kosovës që mund të jetë jo tolerante ndaj asaj tjetrës. Sepse sepse tani jetën e ti, tani jetën e ti ban vakt se ka po kur jetën e vet se ka po një katolik. Mm -hmm. Unë jam i hapur të flas për këtë sepse unë vjen nga një mes ku ne kemi bashkëtu me katolik. Kur kemi shkuën në jen, kemi shkuar reciprokisht. Ka qenë katunda të përzime, kanë qenë ë, kështu që kjo ka qenë është një traditë tjetër atje. Ktu është pak më ndryshe. Uh, Zoti Kroja, Falënderi që ishe mësafir në komitet. Shpresim që dhe këto fjallë tjua të fundit dhe të shkojnë në veshin e duhun. Shikus të ndërruar, ka që këshëm përsunte, mësafir e këshëm me me të kraja akademik, me të biseduam për shumë probleme.